Mirë se u kthyet në program. Jemi live në Abecën e mëngjesit dhe siç u thash pak më përpara, javën e kaluar, të dielën e kaluar, ka filluar fuqishëm transmetimin sezoni i ri i Doktor Plastik në ABC të dielave në orën 21, por këtë herë është Doktor Plastik VIP. Dhe që në puntatën e parë ka goditur në shenjë, sepse në puntatën e parë personazhi i njohur i cili ka marrë pjesë dhe ka bërë një ndërhyrje është Luana, të që unë e kam tëftuar sot në studio, mirë mëngjes, mirë se më erdhe. Mirë mëngjes. E cila, dukshëm, tani, ka bërë ndërhyrje, në, ka vendosur tani se unë po mundohem të zjedh termat e duhur edhe të mjekësis proteza quen, apo jo, proteza, proteza në gjoks. Luana në një të gjithë, Luana është një personazh i njohur në këtë vend, aktiviste, studente, sigurisht, për shkenca politike, ka patur dhe eksperienca aktrimi, ke marrë pjesë për show televizive dhe të kutia 21 ke qënë. Dhe më thënë, njerëzit ty të njohin, dhe kjo është e rëndësishme. E para, tani, unë duha ta nisë bisedën me ty që nga filimi, pse kishet nevojshme të bëje gjoksin? Është pyeti pak, aj sa genuine, mund të duket shumë genuine, po është edhe e thellë në vetvete. Patjetër, sigurisht që si që the dhe vetë, rrugëtimi im ka nisur me televizionin edhe ëndra aspirata ime ka qënë gjithmonë televizionin dhe tani ta pranojmë të gjithë që të jesh një mash, normalisht që duhet të jesh dhe e kuruar. Se ndryshe, do më thënë, nuk, do më thënë, nuk do ndihesh rehate dhe komod, do më thënë, atë gjë që ti do bësh, ose po ndërmer të bësh, dhe unë këtë gjë kam kuptuar edhe për shembull në rrugë ose kudo që shkoja. Dhe një femër pa gjoks, do më thënë, normalisht që bëhet pak me gisht. Edhe gjithmonë ndihesha indiferente, jo indiferente, si ta them, ndihesha me kokullur, pavarësisht se unë kisha një besim të madh në vete, do më thënë. Pra, ndihesha pak inferior. Inferior, se s'po më vinte termi, është akoma mëngjes. Nuk e di, a ke pirë kafën, po, ke mëngjesi pa kafën. E pivëm një shpejtë shpejtë. Okej, ndihesha pak inferiore, dhe diku, nga gocat e tjera, dhe doje ta bëje. E para njëherë, jam edhe kurios të di, si po ndihesh? Jo, okej, si je tani? Operacioni shkoi shumë mirë, me thënë drejtën, pata 3 ditë mbas operacionit që janë ato tubat që ti duhet të mbash, derisa të shërohesh tamam, domethënë. Kishte një vështirësi ditët e para, me thënë drejtën, por unë nuk e kam ndier sepse e shikon, besoj, dëshirën dhe entuziasmin. Dhe ndikimin që kalon të kun bërja gjoksit. Kështu që nuk i kam ndjerë fare dhimbjet. Besoj që gjithçka ka qenë super tek Spitali Amerikan, ku je ke bërë edhe ndërhyrjen me doktor Rezartën, me gjitha, besoj gjithçka ka shkuar perfekt. Kjo është shumë e rëndësishme. Doktoresha tek gjoksim ka pasur vëmendjen e dur, përveç se ishte një punë reklame, dhe normalisht ajo do jepte më të mirën, por unë i flisja për çdo gjë dhe në një farë mënyrë ajo mbante shënim. Unë jam vërtet e manitur nga rezultati dhe kushdo që ma shet, do më thënë, bët ka të dëshirën dhe shkon me vrap të lërë një takim të rezi. Sepse e ka qarë me vërtet. Okej, okay, shumë rëndësishme. Unë kur të pyeta se si ndihesh, sigurisht që e kisha dhe pranën fizike, por edhe më shumë e kam pranën psikologjike tashmë. Sepse si që the pak më përpara, ti ndihesh e inferiore, duke mos patur gjoksin, duke qënë, leta quajmë, pa të pjesë, ndihesh e inferiore, nuk ndihesh e vetë vetja, me sa kuptojnë. Tani, psikologjikisht si e? Me që folëm për pjesën fizike, tani për anën psikologjike. Tani jam shumë mirë, dhe madje nuk kam më fri nga mendimet e mija, do më thënë, jam më sinqert me vetën, dhe sigurisht jam më guximshme dhe nuk, edhe në shkollë do më thënë më përpara, sepse ndodhe diçka e çuditshme, sa herë që unë flisja, pavarësisht se ndizja debat ose thoja diçka, çunat gjithmonë stepeshin, do më thënë nuk reagonin fare, nuk përgjigjeshin, dhe do më thënë... Një loj paragjykimi kërë? Një loj paragjykimi, ose, shiko, unë nuk dua të
të them gjëra që nuk ka ndodhur, që unë të jem ndjerë shumë keq. Mm-hmm. Por thjesht ti e ndjen atë reagimin, do më thënë që unë thash i gjë, po pse nuk reagojnë kur është debat, kupton, i bje unë të bëja biset me vete. Mm-hmm. Edhe pedagoge, do me thënë, gjithmonë, ok, ta ngjonin mendimin, por nuk të linin, ose nuk ta hidhin poshtë, ose, ok, e mbarove, do me thënë, debat me ty. Nuk futeshin, do me thënë. Kurse tani është më ndryshe, sepse unë jam më e lulzuar, edhe, do me thënë, tani më ndryshe, vështi do e kënë meshkut, prap me thënë të drejtën, nëse ti jemi të lojtë e kotije. Jo, pa tjetër, ne këtu jemi një emision, pa vërësi se unë kam ardhë me këtë dekolte në një emision mëngjesi, por na duhet që të bëjë sa adeta. Duhet, ajo, sigurisht që qëllimi gjithë intervistës është edhe për të parë përfundimin, sepse jemi në një, po flasim për produksion të ABC, se sigurisht duhet ekspozuar e duhet parë. Dhe madje unë jam shumë kundra, sepse komuniteti jonë shpesherë, do me thënë, ose unë vete kam vuajtu këtë seksualizimin e tepër, që njerëzit mendojnë që neve nuk dim të bëjmë gjë tjetër, përvese të shfrenojmë dëshirat e tyre dhe të qajmë halet e tyre, por jo, do me thënë, nuk duhet na shikoni me këtë sy, sepse ja e shikon, unë kam vazhduar shkollën, kam vazhduar jetën time, aspiratat, pra se cili nga ne komuniteti jonë, do me thënë, ka ëndra, ka pasion, ka dëshira, dhe unë e kuptoj shumë mirë qasjen që ka qenë ndër vite dhe debatet e kolta për familjen dhe këto, por unë mendoj që edhe publiku në një farë mënyre ka ato të drejtat e veta, se çdo pal ka të drejtat e veta, por ne nuk jemi gati për martesa, sepse gjërat fillojnë nga aja. Do më thënë ti duhet kesh një vend pune, duhet kesh një profesion, një arsim, që pra, ti më pas të kryosh një familje. Pra, me që më ndali këtu duhet ta cekim pak, pavarësisht që është qëllimi kryesor i bisedës. Ti je kundër kësaj që është, pra ndryshe nga komuniteti ku ti je, që besoj nuk je vetëm, ka edhe njerëz të tjerë si ti të cilët mendojnë kështu si ti, që je kundër martesës njëjtës gjini, që je kundër adoptimit të fëmijëve nga e njëjta gjini, këtyre emërtimeve prindi një, prindi dy etj etj. Në rrethanat që jemi ne nuk jemi gati. Nuk jemi gati. Domethënë, sepse duhet ta pranojmë si shoqëri, kemi mentalitetin ton, vim nga komunizmi, këshu e mendojmë, pavarësisht se komuniteti LGBT ka ekzistuar, ma dje kënga kanuja të burime, i këndohet bukurisë mashkullore dhe ka dhe shumë këngë populore tradicionale për dylberat. Unë kam bërë një kolash të bukur dhe kam postuar të ylberofilia të faqa që unë kam, do me thënë... Në mirë kuptoj, po se kishim menduar kuptimin e këtyre këngëve në këtë lloj forme? Po, do me thënë kënga, versioni më i vjetër, ja kanuja të burime, i këndohet bukurisë mashkullore. Do me thënë, sepse vërtet ne mendojmë që, okej, ne si shoqëri kemi ato rregulla tradita tona dhe nuk duhet i shtypim, pa tjetër. Po kjo ka qenë në mesin tonë, ne kemi ekzistuar që në paganizëm, që në fillesat e njeriu, të ke shembuj perandorës që janë dashuruar me personazhe meshkuj, madje kanë bërë statuja dhe i kanë bërë të tjerë që ti përulen atyre dhe ti bëjmë perëndi. Do më thënë, nuk është se neve lindëm nga hiqi, por do më thënë, e vetëm e gjithë që ka ndollë në Shqipëri që është keqë, jemi hiperseksualizuar dhe kemi dalë si viktima, do më thënë, po unë mendoj që arsimimi është kryesore jo vetëm për një person transgjinor, por për të gjithë. Komuniteti juaj, tani, sigurisht që unë do jem shumë i kujdesshëm me terminologjinë e përzjedhur, më mirë kupto me këtë, por një kosisht do të athe mendimin tim, se në fundit është drejta ime, duket si kur komuniteti juaj është pak imponues, ndaj komunitetit tjetër me strajt, pra meshkuj, femra, tjere, tjere. Duket, jo vetëm Shqipëri, po është një tendencë globale kjo, do më thënë të imponoheni duke në thonjza viktimizuar paksa, her pas herë, nuk po e përgjistoj, po her pas herë. Deri diku, këtë drejt, deri diku edhe, sepse çdo palë, do më thënë, në një debat ti duhet të dëgjosh edhe kundërshtarin, sepse mëson, dhe mbi të gjitha, ato kanë tezat e veta për të mbrojtur. Shikon, mua më ka ndodhur një fatkeqësi shumë e madhe me Zotin. Unë kam qenë në kishë më përpara dhe besoja, dhe ata më përjashtuan për shkak
të asaj që unë zgjodha. Imagjinoje... Pra është e kisha, nuk pranë... Po, kisha. Okay. Imagjinoje të të marri lutjen, gjën e fundit që ti ke, kur ti përzihesh nga familia, nga rrethi shoqëror, nga jeta ekonomike shoqërore, kur ti e vetëm fillikat, dhe të të marrin dhe lutjen gjën më të shtrenjtë, kjo ka ndodhur dhe me mua. Por, unë prap kam respekt për të gjitha fet, pavarësisht njerëzve se si interpretojnë, por feja ka të vërteta, feja është paqe mbi të gjitha. Kështu që ne duhet të tregojmë respekt dhe jo duke i sharë, si që bën përfajsues të tjerë të komunitetit, që dalim me sopat, do me thënë, nëse ti ke argumenta, ulu, ti shtrode zëndate, por ne nuk mund të vendosim, ti mbyllim gojën, sepse ti me ndonë kështu. Por, edhe përsa i përket imponimit, ta themi gjithë që edhe feja ose çdo gjë tjetër ka ato imponimet e veta, çdo lloj rryme ose çdo lloj kauze ose çdo lloj gjëje kur diskutohet, normalisht që në një farë mënyrë unë tani jam ulur këtu dhe do mbroj tezën time, kështu që një fjalë më shumë edhe do ta them dhe do ta zbukuroj, por mënyra e imponimit me zor jo, ne jemi demokraci dhe secili ka të drejtë të mendimit të tij, nuk jam askush unë të t'jap ty mend se ç'a duhet bësh. Jemi në demokraci dhe secili ka të drejtën ta jetojë jetën e vet siç do ai, e para dhe e dyta, edhe të thot mendimin e vet sipas mendimit të tij. Kur puntata e cila ti ke marr pjesë tek Doktor Plastik VIP është hedhur në kanalin në zyrtar në YouTube tek ABC News Albania, ka patur reagime pafund. Dhe me thënë të drejtën, shumica prej tyre kanë qenë negative, karshiteje. Ka shi veprimi që ti ke bërë, individi që ti je, asaj që farë ti përfajson, ka shi dëshirës tënde dhe nevojës tënde në base psikologjike edhe fizike për të ndjerë më femër, ka patur reagime pa fund. E vërtet. Edhe ti ke reaguar ca. Pa tjetër. Do me thënë... Malkimet nuk më pëlqyen, faktikisht, kishte shumë malkime. Pa, dhe nuk dhe është njërzore. Do me thënë, unë vërtet habitem ndo njërë se pse ky popull nuk indignohet kaq shumë për të drejtat e veta, për taksat, për mungesën e vendeve të punës. Do me thënë, ka shumë gjëra që ky popull duhet të ngrihet. Por problemi më i madh mua më shqetësojnë femrat, do me thënë, që ka bërë bujt madhe, do me thënë, por unë indignohem, do më thënë, unë mërzitem më shumë të këfemrat, sepse unë kam që një zëj fort edhe kam dalë gjdo herë në protesta për femrat, dhe do isha shumë krenare që ato të ishin aty në protest, edhe sepse ne e dim që në familjet shqiptare viktimat më të mdhaja janë femrat. Edhe unë e di shumë mirë me statistika, numrin e grave, sepse ne imbledhim gjdo vit, edhe bëjmë përkujtimore, dhe mundohemi që në gjdo rast të mund të ngrejmë zërin, do me thëmë, për gratë. Komentet, do me thëmë... Që problemi kanë me ty njerës? Shiko, unë e di që ne mund të kemi bërë gabime, edhe unë ndoshta mund të kemi bërë një gabim në sytë e Zotit. Por, Zoti falë, këto na i tregon Kaini me Abelin, që vllai vrau vllain dhe prap Zoti e fali, ose profeti Mojsi, që vrau një shërbëtor dhe prap u kthye në pendes dhe Zoti e fali, ke Davidi një profet, që vrau dhe përsëri Zoti e fali. Mos ma fut shumë fen këtu se do ngjallë shumë debat. Jo, po sepse do më thënë, të gjithë thonë që ti ke devijuar nga rruga e Zotit dhe ke dalë nga rruga e Zotit, do më thënë, kur unë nuk kërse jam duke bërë ndonjë gjë të keqe, fundja fundit. Një operacionin e gjoksit e bënde një femër ditët e sotme, jam bushur femërat me silikone dhe me gjëra. Dhe jo vetëm gjoksit. Dhe do me thënë, nuk e shohin kaq problem, për ku është punat e një person transgjinor që e ka dhe të nevojshme. Do me thënë... Pse i ke të nevojshme? Po sepse ti lind me atë iden që ti e një femër, siç një femër ose siç ti ke lindur mashkull, me iden tënde që në fëmijëri ti je rritur me parimin që ti e mashkull, kurse te unë ka ndodhur e kundërta. Okay. Shiko, gjinia nuk është biologjike, gjinia është një koncept, është një rol që të jep ty shoqëria. Nëse nuk do të ekzistonin këto role mashkull-femër, atëherë ne nuk do të cilësohemi që kjo rrobë është për femër ose ai kostum është për meshkuj. Dhe nëse nuk do të kishim këto ndarjet që flokët e gjata janë për femrat edhe këto gjërat, atëherë unë nuk do ta embërtoja veten time fare me femër mashkull
ose ku ta diun. Është e vërtet që nga ana biologjike kemi dy sekse. Të rrim... Ta themi të vërtet po, ta themi kemi dy sekse. Dhe është pa mundur që të ketë riprodhim nëse nuk do e kishim këtë lloj ndarje plus minus. Kemi duke folur shkencërisht, megjithatë, shiko. Patjetër. Por si të tham, gjinia, mënyra se si ti e mendon, është në mendje. Unë besoj shumë edhe në jetët e mëparshme, në karma dhe ne nuk e dim, ndoshta mund kemi qenë një shpirt femror, po ka shumë gjëra të çuditshme në këtë jetë që na duhet të jetoj me to edhe të përpiqemi që, ok, disa gjëra mos t'i pranojmë, por aman të gjejmë një gjë të përbashkët, më kupton? Kështu që secili ka vizionin... Secili, shiko, kam edhe një pyetje të fundit për ty, në 2 minutën e fundit që kemi në transmetim të drejtë për drejtë, cila është ndrajote më e madhe? Pra, deri tani ajo ndrajote më e madhe, me sa kuptojmë, ka qenë bësh gjoksin. Kjo të bën ty të ndihesh më femër dhe të mos ndihesh inferiore ndaj femrave të tjera apo ndaj transgjinorëve të tjerë, nuk e di të pjesën. Ëndra jote më e madhe aktualisht, cila është? Po. Ëndra ime më e madhe është normalisht unë vazhdoj për shkenca politike, edhe unë frymëzimi im është Mysine Kokalari, një emblem e emancipimit të femrës shqiptare, edhe një opozitare e fortë në një regjim siç ishte regjimi komunizmit, dhe ne pak a shumë po jetojmë në një regjim, po në një regjim më të moderuar, kështu që ëndra ime është drejt politikës dhe shërbimit në komunitet. Unë kam nisur tashmë të shërbej, doja të theksoja që Mysines unë i kam kushtuar edhe një skenar, mini film, por gjithmonë ne persona transgjinore kemi pak të vështirë derisa të adaptohemi mirë me shoqërinë, por nuk është e pamundur, do luftojmë. Unë gjithashtu po i shërbej komunitetit, unë kam një grup informal, jam koordinatore e Ylberofilis, jemi marrë kryesisht me bërje filmash me tematik të drejtat e njeriut, pjesëmarrja ime në Dashuri dhe Turbulenca ishte një hap shumë i madh, edhe unë jam shumë krenare dhe për Gentin, Rudinën dhe gjithë pjesëtarët që më mirëpritën, edhe jemi në përgatitje për një episod të, për një film tjetër, dysh, të Dashuri dhe Turbulenca. Pa tjetër që do jenë, dhe jam shumë e lumtur, do me thënë, nuk e di nëse ato kanë anulluar çdo gjë, por nga kontaktet dhe fundit. Plus që ëndra në televizion, kam disa projekte televizive, por që janë akoma në letër. Por gjërat kanë filluar të lëvizin. E kuptoj. Faleminderit shumë njëherë që ishe sot në program. Faleminderit shumë që ke marrë pjesë këto këtë plastik. Dhe sigurisht komplimentet e mia për personin që ti je. Faleminderit. Pa u futur fare tek pjesa e gjinisë, fare. Dhe unë e di shumë mirë që kur kjo intervistë të kaloj në kanalin zyrtar të YouTube-it, të ABC-s në YouTube, do e hapni krahun, por mendoni vetëm kaq. Liria është shumë e rëndësishme, pavarësisht se si, apo si jetohet ajo, si merret ajo, dhe mbi të gjitha, jeta, çdo njëri prej nesh ka të drejtën ta jetoj jetën si çdo ai. Kjo është shumë e rëndësishme. Kështu që faleminderit shumë që ishe në program. Dhe faleminderit dhe ju të dashur miq që na keni ndjekur dhe sigurisht do kthehemi nesër në orën 7 me ABC në mëngjesit. Ciao.